Futbolldashësit kosovar duket se i kanë ruajtur energjit për mbrëmje, kur Kosova luan kundër Greqisë në Prishtinë. Gjatë ditës të dielën nuk pati aq atmosferë sporti në përkryeqytet, por nuk mungon entuziazmi. Pasaj që 2-0 kena më fitua, kena letarë kualitativ. Që dojmë me përparu diçka, duhet me fitu pa tjetër këtë loj. Dita ndeshjes gjithmonë përcillet me simbolet e kombëtares. Këto, por edhe korët për skuadrën ndardanët vetë se i kanë bërë gati herët. Kësaj radhe kanë përgaditur edhe diçka të veçantë. Ndardanët premtojnë atmosferë të zjartë në Fadil Vokri. Normalisht përstajën orë, përstajën këmi siguru biletat, përstajën ndardanët, përstajën e gjithë Kosovë për ndardanët dhe për priturën e Kosovës Trollës. Festa do të kulmojë në rast shënimi. Besoj që do të shënojë Zhegrova ose edhe Zeneli. Kjo është loja e parë e Kosovës si vendase dhe e dyta në Ligën e Kombeve që vjen me 3 pikë në bagazh pas fitores ndaj Qipros të Ejnten.